afro 22 minuta vetë ndruar shikues. Dhe ja ku ka nisur loja, të parët me topin do të jenë skuadra e Pejës. Joseph. Në duel me Drilon Ajrizin, do të jetë vjedhja topit e para nga skuadra e Trepçës. Drilon Ajrizi, ai cili bën duar aktive dhe ja ku shpërblehet që në mundin e ti të pa në këtë loj. Erion Kastrati mundo të depërtoj, topi Delte Daniels me tabel, arrinë shëron. Dhe djetë një asistim për Erion Kastratin, me gjitha të nuk ishte e mendua. Tejt, pa shumë apsir, nuk vendos gjuaj, pre daljen e Gjozef. Kanadezit e skuadra e Pejës, dueli me Drilon Ajrizin. Joseph e kërkon kontaktin, e gjen hapësirën, nuk shënon. Daniel siguron topin e kryer prapa. Mushic. Shoshaj në të. Mushic luan me shpinë, e kërkon postin. Një kick out pasim për Daniel, treshja shkon. Nisje shumë mbarë e skuadrës së Trepçës, me dy kosha radhazit e skuadrës të Will Danielsit. Ka faul në Jaylen Tate, shojmë nëse do të pranohen pikët, dhe pozicionua në pjesën e brendë, me kërkon topin, të shiron dueloj me Daniels, ka jyrë brenda, përdor tabelen, ja delë qënoj. Vim pikët e para të pejanëve, me qendrën Brad Waldo, deri tani vetëm qendrat kanë qënuar. Erion Kastrati, një sjetër akcion për skuadrën e Trepçës. Ken Brown, Del Brown, kërkon që të sulmoj, e nëzjer jashtë, Ajrizi, ekstra pasimi, Daniels për një tjetër treshe. Edhe kjo të shkonë. Perfekt. Waldo është pozicionua në pjesën e brendshme, kërkon topin, të shiron dueloj me Daniels. Ka yrë brenda, përdor tabelen, ja delë qënoj. Vim pikët e para. Prek apo pikë të shpejta, me shumë gjazë dhe tjetë shumë afër fitores. Mërshik për tre. Me kësi gjurë. Luan me Ken Brown, Del Thomas, mund gjuaj për tre, e bën, shënon. Kjo është ajo, se është silën në lyrë. Populloj pjesën e lyrë, e provon Drilon Ajrizi, shënon për tre. E ka fituar topi në Sën Gjozef në sekundën e fundit. Asgjë, pas rjetë. Kjari, Ken Brown. Gordon, në gjysëm distancë, shënon. E pasat. Ja të qërë shumë i bukë. Gjozef, ndaljet për tre. Oh. Shënon, që fa tre shë vështirë. Ajrizi, qarkullimi i topit. Aminat, në bryllë për tre. Shënon. I duhe kjo tre shë skuadrës e Trepçës. Ishte lëni vetëm Thomas provon për 3-8, arrinë shënon! Luan me shpinë, Daniels nga brendësia shënon, Chris Pauli. Edhe në të dytën Isaac Tartis, pa dyshim, është hapur Jefferson, pasimi është për të, shënon Jefferson, qëfar, pasimi, nga Jaylen Tate. Shëllon gjuaj dhe një lirë, mjaftu e shumë ko, që t'lirohen me topin nga duart, Ken Brown, hymë brenda, pa e kuj liber gjua, nuk shënon. Dhe kështu mbyllet pjesa e parë, 34-36.